zuten. Ez jota pala, zian maimo suomi, neke mni institucion, që është mbi partijak. Dhe... Nga kaluara, por qofte dhe që vazhdan disa nga ekspert, që në qofte nga Republika Shqipëris. Gjithve dhe mirë se u gjeta. Për çështje mallore, për çështje të cilat kanë bëjnë me përfaqësimin tonë kombëtar si shtet, si shqiptar, ne duhet jemi bashkë. Pavarësisht ideologjive politike, partijake, të cilat na bëjnë të konkurrojmë me njëri tjetrin, patjetër edhe konkurenca është e mirë, është e shëndetshme, por ne duhet jemi bashkë për çështje që janë madhore, që ato të cilat kanë bëjnë me orientimin euroatlantik të shqiptarëve. Dhe ne kur nuk do pajtohemi e veprimet tila se cilët bjen desh me Kosovën, bjen desh me njohen e Kosovës, bjen desh me votimin e Kosovës në institucionet ndërkombëtare, apo përmbrojtjen e interesat e Kosovës në çdo institucion ndërkombëtar. Kjo është ajo që ne, si përfaqësi shqiptare, pjesë e pushtetit ose e opozitës, duhet jemi bashkë për të mbrojtur në parlament apo në qeverisin e malisë. Abetarja është ajo që na mëson gjuhën, gjuha është rënja e kombit, pa gjuhë s'ka komb. Kështu që pse mundet të punohet dhe të ngrihet një komitet i përbashkët për të bërë një betare të unifikuar patjetër edhe mund të realizohet. Ndër kryesoret besojnë është çështja e